nga zotimi i së shtunës në ohër blerim konkretisht? Tash, nëse e shohim takimin, mendoj që takimi i ohrit kishte një farqëllimi strategjik. Natyrisht që ta ruaj me një farforme sigurin në Balkan, dhe njëkësish shpreson që mund të ajosh Sërbin për mes premtimit të hapjes kapitullit 35 e tjera e tjera. Mirë po, për herë të parë, kje fundit, pra Sërbia ka arritur që ta bind, ti bind edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ta heqin njohjen nga tavolina. Kjo është çështje tjetër, po, Canaj, lutem ndalu, fillimisht kot të pyetja e përgjigja, pas të bërja analizën. Atë du të dalë. Jepi më shpejt lutem për shkak të ritmit. Nëse flasim për atë se kush ka fitu, natyrisht që Vučići i ka marrë çka ka dashur me marrë. Kështu që... Pra ju thoni Vučići ka fituar nga e shtuna? Po, ai ka marrë çka ka dashur. Asociacionin. Prit, asociacion. A është prit. Komplet pika 7 është brenda, apo? Po. Se se në shkrujti. Ai ato e ka dashur kryesisht. Gjikasi vesë sa tha që ajo punë është... Se në nënshkujti mas i ka fitu. Për shkak se... Ndoshta se nënshkujti për shkak se e ka Kosovën në preambullën kushtetuse... Po e ka Kosovën në preambullën kushtetuse dhe zë në nënshkujti mos dërhyj pa ta dhënë fjallën. Mos dërhyj pa ta dhënë fjallën. Për ata se nënshkujti. Urdhra, krye argumentin? Po, për ta përfundu ma shpejt, me qenë se po kërkon, po e shofë që vetë heqja nga tavolina e njohjes të pavarësis, do të është një fitore diplomatike e Vučićit, dhe e dyta arritja e marveshjes me si tërsi i kështu, natyresht që e ka asociacionin aty, e ka kishën ortodoxe aty. Ku e patë asociacionin, se aty asociacion... Implementimi i të gjitha marveshjeve të deri të aneshtë. Po, pa aty shkruan një loj vetë menagjimi. Po, kjo është. Qka është kjo? A... Po prerën si kjo ka po që është asociacion. Mos dërhyj... Ku është, ku poshet dalim mes një asociacioni i cili ka qenë dhe vetë menagjim? Këto e spjegon me siguri ma mirë si... Vučići ju thoni fitoj nga e shtuna? Mas shumë ti Vučići ka fitoj. Hajde shalat shojmë kush fitoj pyse, ty s'kam dëgjua. Se ka nënshkru. Po se nënshkruun për shkak se e kanë preambullën kushtetuse. Po se se nënshkruun mire si marveshjen dhe shtetëmore dhe ajs njefë. Po se e shkrujt 2013. E dhe ajs njefë. 2015. Do të thotë që në 2013 ka qenë... Me dykuma me dy dure nënshkrujshën. Nëshimin e 2013 në ashtë ta mu një me marë si një me nënshkru. Ta dhe gjemë shalën, vetëm ta dhe gjemë shalën. Shalën ta dhe gjemë. Interesant. A ke një të nërë kështu? Kishë me shenë një takim edhe me ndimin duar. Argumentimin, a ke nevoj për të ndimuar gashë apo qëfar? Jo, po pytje, apo atë në i pytje. Po ta bëra pytjen, a disë lejshë.